Por matët vijat gjëra, a i delë të më thonë një figurë që e thanë edhe shumë të tjerë që është figura e vetme në shekullin 20 që ka posë ndikim afat gjatë në politikën amerikane. Dhe nëse rikëthejmë mas ti koncepti që e kanë djekë, që unë do të ndjekë linjen e ministrit e jashtëm britanik që ka themelu parimet e Kongresit Berlinit dhe Kongresit të Vienës dhe koncertit evropian, ku vendosë në Evropë një poqë, që nga 1815 dhe me 1914, ati interesante të ndërtojtë të një koncept për një poqë afat gjate. Por, naturisht që ambienti dhe skena politikë ndërkombëtare, gjatë luftës, pas luftës së ftohtë, ishte shumë dinamike dhe e kishte pa mundur, do më thonë, këto vizione të jetësonte. Por, si mendimtar, unë mendoj që do t'jep, në base edhe për shekullin, të një referenci jashtëzakonshme në marrëdhënie. Edhe diçka e fundit, zoti Papa, si e kanë përshkruar sot mediat amerikane, Henry Kissinger, në vijat përgjithshme? Tani, janë dy media këtu, CNN-i, që faktikisht është i majtë, dhe Fox News-i që është i djathë. Po që kështë e Fox News-i, merem shumë si playboy, egoist, këptonë si janë reagimet, po media vlerësojnë që hiku një ikon në botën akademike, kjo nuk diskutohet, por zakonisht, përmendën dhe këto anët negative, sepse ai nuk ishte Jezusi që të ketë gjithë për kryer. Ka pikat të erta, ka qenë në kundër zbulim në luftën dy botërore, ka shërbyrë në Bavari, pra Gjerman nuk e heqë njëri atë, ngellet ashti i Nixonit, afrimi me Kinën, që tani nuk është këtyrë në një armik, gjithashtu me marveshe me Leonid Brezhnevin, ishte një figurë që Nixoni e ka të gjuar shumë. Por fakti që një figurë e madhe, si Reagani, nuk e tërhoqi më në rrethin e ti, të regonë që koha ti mbaroj aty. Si akademik, si doktor shkencësh, do të studiohet. Ma dhe unë më kujtoj që libër në partit diplomacia në anglisë, më ka dhuruar Charles Horst, diplomat amerikan, libër me shumë volumë, dhe ato që thotë Ukshini ka drejt për konceptin e koncertit Vienës, është nga të vetën që e trajtonë shumë mirë. Por, në luftën në parë botërore, ambasadorit duhet të di që fatkeqësisht u shkatrua një perandori e madhe si Austro-Hungaria dhe një artifis u krijua Jugoslavia që fatmirësisht u shkri dhe shkati ku duhet dhe i dhatë drejt që është i stonë komptare të rinjallë i realisht. Unë me këtë jam, me shdo figurë do të shikojmë nga Syrion. Pje fjalla për shemull Macron, nuk e duha, zdo Kosovën, zdo Shqiprin. Ne, aleatët tani kemi Amerikë, Gjermani, në Balkan, Turqi. Fakt. Kjo është fakt edhe këtë nuk po e ndryshon njëri. Dhe unë ju falenderoj shumë, zotrin të nderuar që u bët pjesë e kësaj bisede për folur për Henry Kissinger, zoti Papa, zoti Ukshini, falenderit shumë që ishit në adysjen e në mua. Një hapsir publicitare në vazhdim, sërish pas pak bashkë.